po, Leonita, ki edhe shumë këngë të tjera, që unë i po është mahirët në YouTube, u ke këndu në festivalet ndryshme, qëfar këngë ki tjera, për shembul? Ana i numëron, ana i tregon, emrat? Dytën e kam për tezën që ku ka hy forca serbe, në Kosovë ato e kam vra, edhe masane e këmë bo një këngë për tezën teme. Ti a ke kushtu një këngë dhe të tezës, e cila është vra në luft. Edhe, që shtirët kënga? Vlora e pavarësis. Vlora e pavarësis. E kujt ka qenë ideja që ti me bu një këngë të tilë, pikrisht me një tematik të tilë, edhe ka që emocionuse për tezën? E prindërve edhe ideja jame. Edhe është njona prej këngëve që e dënë mas shumë, ti po besaj? Po. Sepse e ka një mesaj shumë të rëndësishëm. Qësh ndihër së harë e këndën atë këngë? Mirë, amë po mërë molle pak. Po. Përveç kësoj, qëfar këngë tjera ki? Soni po shë ke marrë pjesë në shumë festivale. Pra, je shumë e talentume, po besoj që edhe ke kalu shumë mirë në ato festivale. E treta është për festivale. Edhe jam të e bo një tjetër. E katërta është për grupër qartë. Shte dhe një. Edhe e pesta është që ka me bo për edhe ato për festivale, se kjo e treta u publiku. E për grupë qartë, ki me publiku apo është publiku të rrit ashtë? Publiku pak, po ka me publiku edhe halë ma shumë. E pse?